Ja, tre dita e hapjes lakror apo jo? Lakror në saç apo në çerep siç i thon ata, raki edhe çdo gjë tradicional. Tani le të themi konkurenca me Korçën është i çik besoj. Pra kush të tërheq më shumë aq më tepër që juve ju vin turistët parët para se të hynë në Korçë. Kalojnë nga Pogradeci, po Korça përsëri është qendra e qarkut, le ta quajmë. Është një projekt i mirë në qarkun tonë ku bashkitë bashkunojnë me njëra tjetra për të ndërtuar një paketë turistike të përbashkët, sepse atë që ofrojmë nuk e ofrojmë ne, atë që ofrojmë ne liçeni nuk e ofron Korça. Është edhe liçeni Prejsës, por nuk është në standardin e dur në kuptimin e asaj që nuk ka turist shumë. Po sa i përket ka shkuar për të marrëveshje edhe në Greqi. Pra marrëveshje me shtetin fqinj për të pasur edhe ata dërgesat ofertat të bashkëpunimit. Në mos gaboj 10.000 turistë gjerman ishte një planifikim. Por sa ndihmon kjo, pra që dalim ndoshta edhe për të situash qarkut? Kjo vjen nga dashamirësia nga operatorët turistik, hoteleri turizëm, të cilët kanë marrëveshje detyra me në kontraktorët detyra apo me këto grupe turistës. Mbase vjen edhe paketë lëvizshmërie që nga Greqia në Shqipëri edhe më tutje, kështu që i bie që shpresojmë të realizohet sa më shpejt.